Votimi elektronik me gishtë është ky propozimi që ka bërë kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha gjatë takimeve me qytetarët e Gjirokastrës. Basha u shpreh se duhet të monitorohet edhe financimi fushatave pasi sipas tij, vetëm 3 deri në 4 ditë para zgjedhjeve hiqen para nga bankat për të bler votat. Çfarë do të bëjmë për zgjedhjet e ardhshme? Votimi elektronik, pra me gishtrinë që mos mbledhin kartat natën përpara, mos kërkojnë fotografi të votës. Çështjen e financimit. Kemi një model i cili po të vjetë funksion ligjërisht, gjurmon në çdo bank të Shqipërisë lëvizjen e keshit, se ju dini që 3-4 ditë përpara shkojnë dhe nxjerrin keshin për të bler votat. Gjithashtu Basha ka premtuar se PD do të ulë moshën e pensionit me 60 vjeç për gratë si dhe do të jetë një paketë për t'u ardhur në ndihmë familjeve në nevojë. Familjet në ndihmë ekonomike do të përfitojnë drejt për drejt nga shteti pagesën e energjisë elektrike deri në 200 kW, pagesën e faturës ujit. Çmimi i energjisë do të ulet për gjithë konsumatorët, madje do të ulet edhe për bizneset, në mënyrë që të jenë konkurruese. Paketa jonë sociale parashikon uljen e moshës pensionit, parashikon rritjen e pagës minimale. Në një takim me banorët të Lazaratit, lideri i opozitës duke ju referuar situatës së rëndë ekonomike, papunësisë, taksave të larta, arrogancës së pushtetit, korrupsionit qeveritar dhe lidhjeve të saj me krimin, theksoi se sot shumica dërmuese e shqiptarëve pa dallime politike, besojnë se Shqipëria do të jetë më mirë pa Edi Ramën dhe duan largimin e tij, një orë më parë nga pushteti.